داشتن لازم نموت على ميرسي كني أرن كتاكيم لازنور نبيتام توبيم بو ni tupim plas nërë që na diskutojmë me zvete këtu. E këtë ndërin që e kemë sanë të deputetin e arshën Nikol Camej, që na ka vizitu për në Rëshaj. E së bashku me ta mund të bëjmë pak debate, pak ma vetë, pak ma privat, pak një atmosferë ma private kështu që shë kemë si. Nikolës një heri urejmë mirë se ardhe këtu, falim dhe e të teje që na ka vizitu, komunën ma të diskriminu me shqiptarve, ma në si. Komunën ku bashkësia jonë lokale i jep mas shumë t'i komunës Rëshajs, me mas shumë se 60% pasurive natyrore që ka pejore, e merë mas pak t'jo se hish me thamë zero investime komunët tonë. Kështu që na kemë zgjedhë që zani ju tjetë edhe zani jonë parlamentin e Malici, ku prenga tona e gjithë këtë në bashkësive, gjitha problemet që kemë prej daljes bashkëdhëtarve tonë, prej Kosovën, vjeshtë veta, e prej problemet tjera që kemë që tjetë në përmesteje zani jonë, në parlamentin e Malizi, të rajtuj mas parë mirë se ardhin. Dhe besoj se dhe këta qitë që janë këtu, mund t'i shkëmbejnë disa fjallë direkt me ty, me pytje, përgjigje, që atë që kanë. Kështu që eftoj, Zotin Nikol Camaj ka merë fjallën, me këto dy tri fjallë, për apin e fjallimit, pas taj kush danës, kush ka dëshirë ta merë fjallën dhe të bëjmë një dialog privat.